Shëndetje, sot kam vendosur mirë tregu një recetë shumë të shpejtë dhe shumë të shishme se si i përgatiti unë Rafaelot të shtëpia. Përpërse që na nevojitin për Rafaelot janë 200 gram çokoladë të bardhë, 100 ml hopla, oj, si i thoni, ose shlagzane që quhet në Gjermani, 100 ml, 200 gram kokos, që 120 gram plona vyn për Rafaelo edhe 80 gram për mi rokullis Rafaelot në kokos. Lejthia që ishtina brenda nga një lejthi ose badem si i thoni ju. Unë i përdori pra lejthia pa lëkur shtu. Se pari morim çokoladën e bardhë edhe e shkrina në një tenxhere, çojna pllocën. E përzina pa ndërprerje derisa të jetë shkrirë pra çokoladata. Hedhim kokosin brenda në një yen. Pashtu 100 ml hopla ose ajk. E përzina. Përgatiten shumë shpejt dhe janë shumë të shishme. Çokoladën e përzina, derisa të jetë shkrirë. Çokoladëta është shkrija, hedhim brenda në en ku kemi hedhë kokosin edhe hopla. Çokoladën duhet me përzi pra pa ndërprerje që mos të kapet ose të ngjitet për të ngjitur. Përzina prap. Përzina dhe pak me dorë. Edhe i rrokullisim shto një nga një. Brenda pusim ka një lajthi. Rrokullisim në kokos të gjitha Rafaelët edhe gjesim në një pjatë. Rafaelët janë gati, edhe duken kështu, i kemi mbështjellë pra një nga një, si që po shifet në video, tepër të bukura mi po edhe shumë të shishme mi hongër. Ishtina Rafaelët për një orë në frigorifer. Këtë recetë pra, desha me nda me juve, sepse është një recetë shumë shpejtë, shumë shishme, edhe ja vlen të aprovoni në familjen tuaj. Ju përshëndes për zemërsisht,
Dir in der Zeit, in der Abendsprache, mit auf Aufschirm.